nderuari kryeministër, faleminderit për pritjen që na bët, të nderuar të pranishëm, zotëri Borala, zotëri Arifi, e nderuara Daulina Osmani, e cila ka qenë gjithmonë pranë nesh gjatë gjithë kohës, i nderuari kryetari i Federatës së Gjudës, i nderuari trajner, arkitekt i kësaj mrekullie, zoti Beton Kuka, të nderuar sportist, ju të nderuar media, i nderuar kryetar i Komitetit Olimpik dhe gjithë anëtarët tjerë, të cilët e kanë bërë një punë të shkëlqyeshme deri këtu. Për mua vërtet është një kënaqësi e veçantë dhe një privilegj si kryetar i Komitetit Olimpik të pri një ekipi të tillë, siç është ekipi i Gjudës, që na bëri krenar jo vetëm neve Kosovës, por gjithë shqiptarinë. Kosova në Tokyo ka qenë vërtet temë diskutimit nga gjithë bota, edhe në Tokyo Kosovës është shtuar edhe një emër, Kosova Art, si quajnë ndërkombëtarët Golden Kosova. Kemi pas urime të shumta nga shtetet të ndryshme, siç është Amerika e shumë shtete të tjera të mëdha evropiane dhe botërore. Vërtet jemi një krenar dhe dua të falenderoj edhe kryetaren e shtetit Vjosa Osmanin, të cilën e kemi pas për disa kohë në Tokyo, na ka dhënë mbështetje, na ka dhënë kurajo dhe vërtet ka qenë privilegj kur në momentin kur Distria Krasniqi e mori medalën e parë të artë dhe ne së bashku me kryetarin e shtetit tonë të Kosovës e nderuan himnin e Kosovës dhe krejt bota e kishte sy te ne. Vërtet është një kënaqësi e madhe, edhe Daulina i tha disa fjalë sepse shumë shpejt edhe Parisi vjen, edhe Los Angeles vjen. Falenderojmë Malina Kelmendin, e cila vërtet e kam thënë shumë herë, edhe tash po e cek edhe një herë, që ka hap derën për gjithë sportistët e Kosovës dhe i ka treguar që vërtet nëse punojmë mundim të arrijmë qëllimin. Ajo hapi derën, a derë kemi edhe më të hapur tash me 2 medalje të radhës dhe ne do të vazhdojmë të punojmë edhe të ardhmen të kemi edhe më shumë medalje, edhe më shumë rezultate. Nga zemra i falenderoj gjithë garusit, gjithë sportistët, ata të cilët ende janë në Tokyo, edhe garusi i fundit cili do të merr pjesë me 5 gusht, i urojmë suksese. E falenderoj Beton Kukën për një punë të shkëlqyeshme, sepse shumë herë po mbesin njerëz, a do të marrin mësim trajnerët tjerë nga Beton Kuka, unë po ju them se mësim për detonit po marrin edhe shtetet tjera lema Kosova. Patjetër që rrugës tinet nëse shkojnë, do të kemi rezultate edhe më të mëdha. Unë jam shumë i kënaqur si kryetari i Komitetit Olimpik për rezultate dhe zemra mal më ka bë atje. Faleminderit shumë dhe urime Kosovë, urime 3 medalje të arta. Faleminderit.